Përshëndetje, një tjetër vendim shumë i rëndësishëm që kaloi sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave është një vendim për ristrukturimin e Këshillit Konsultativ midis Qeverisë Qendrore dhe Pushtetit Vendor. Në vijim të bisedave gjatë turit të dialogut vendor, një ndër nevojat që u pa qartësisht, jo vetëm në gjatë dialogut vendor, por edhe në takimin e Shkodrës, ishte nevoja që të ristrukturojmë dhe të parafrojmë edhe më tej mënyrën se si qeveria dialogon në mënyrë periodike të vazhdueshme me strukturat e pushtetit vendor. Ndaj Këshilli Konsultativ, një strukturë e përbërë nga 11 antarë të kabinetit të qeverisë apo zëvendës ministra dhe 11 antarë të pushtetit vendor takon në mënyrë periodike për diskutuar paraprakisht aktet që qeveria planifikon të kaloj, të cilat lidhen me çështjet e pushtetit vendor, por gjithashtu në mënyrë periodike dhe problemet që bashkitë kanë lidhje me situatën e tyre financiare, me planet investimeve, apo të gjitha nevojat e tjera ndër veprimi që ato kanë në mënyrë të qëndrueshme midis pushtetit vendor dhe qeverisës. Një element i dytë që shtohet në këtë akt është krijimi i një këshilli teknik, një strukture teknike e cila në krahas strukturës së parë, pra Këshillit Konsultativ, e cila është një trup politik, të marri në shqyrtim nga ana teknike aktet, të ketë mundësi të përmirësoj, të amendoj, të rregulloj ato përpara se të kalojnë procesin e tyre të miratimit në strukturat përkatëse. Gjëja që është tjetër e rëndësishme është që ne kemi vendosur tashmë që përtej kërkesave ligjore për dialog dy herë në vit, ne synojmë që u filluar që nga muaj i maj i vitit që vjen të kemi në fakt, siç dhe u vendos në takimin e përbashkët në Shkodër midis gjithë qeverisë dhe gjithë bashkive, që të kemi një në mënyrë periodike çdo muaj të kemi një takim midis të gjithë bashkive dhe të gjithë kabinetit qeveritar, një takim virtual online për të pasur mundësi që të diskutojnë më specifike problemet që çdo bashki ka sipas dikastereve apo linjave të ndryshme të institucioneve ku ka nevojë që gjërat përmirësohen, në mënyrë që të çojmë edhe një hap më tej bashkëndimin e punës midis qeverisë qendrore dhe pushtetit vendor. Faleminderit.